sonte e kemi trajtu një temë me një belazhi të mahalles, tas ligjës edhe me një dy frizera. Shumë interesant, ky belazhi apo jam nxin jetën ty në dy frizerave. Shohim se çka ka ndodhur me ta, pse po jam nxin jetën, çka po I pengojnë ata këti nuk po e marrin vesh, po e marrin vesh vazhdim. Mirë, pa unë përko po e thrasim këtë belazhin, ashtu po e quin, I cili është e thrasin Sadik Çopa. Interesant, koni nuk. Mi, që Sadik? Sadik, hajde një se një dhe. Një se një zeta. A mujte, a u ljodhe, që shka ljodhe? Po, pra, pa, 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 mirë, mirë. Se e kas nërvaz, Sadik, që ka pëndu? Jo, pa, se si jam nërvaz, Allah I qëtë jam veç që ta bërberat po ma binë ngësht punën, a dënë se ja I qëtë jam. Jo, nëse s'pën të kësh bakshi qëtë, po pëse me bërbera, Allah, për çka qa ki... Po tash ti muki, dhe dje jo kena thonë brica, po, bërbera, po. Po. Po, këpëtën, ke shku të brica, ke prit, u konë njoni të uqeth, e ke prit uqeth, a I ke një ti. Tash për më shku të kjo brica më uqeth, tash ti dush me thirë në telefonat, o? Edhe me ta caktua e terminin, edhe thot, hajde ka në turi që atërë. A u këtën dojes, e tani, po, po, po. Tani unë e për rehi kesh. E tani, ja ka njësë edhe me humor ka pak më bo, atin, me më bo humorista, me më bo VIP, e sene. A po bojnë humor? Po, tani unë e për ruhë në dojes, po shkoj I rrum, edhe për thëmë rrujëm. Vesh me prit mësë për malë shonë najfore, me më rrej kes për asfalt. Se, ko, ka që kes me berbera, po këmë tëjtë, ka tërë kjo? Po ta shvëlloj vesh me brica, vesh me berbera, se djerë dhe I kitë si të më këputë rrimin e këputi, edhe se nuk I thash. Se kryti punën e vetë, nuk boni hajgore, adin nuk thapë se se kini rrimen të lidhët me ujë, adin, e pëse s'pëllah një natën se kini ma lirë, se më pas thonë që është dojë kërre edhe ato. Po ja, që me brica po. Se po që I boni humor heqë. Ja, s'boni humor e kryti punën e vetë edhe heqë si zëtë një. Mirë. Apo më kuptën tash paka shumë ku e kje. Po, je, mirë. Tash paka shumë pedi për afërstisht. E, qashtë. Këtë shqecimin të ndë dhe pse I ka të shumë I kështë. Mirë, ne I kemi thirë dy frizerat që ishin më të famë shumë në për rjetët sociale, në për TikTok. Po, që ata I kumë rej ata, dëti kumë rej. I ke rej? Pa, I kumë rej, kesh ata. Ne I kemi thirë se faktikisht edhe ata e kanë bo një farë insistimi se përdojnë me bo një shoqat të frizerve që përbojnë edhe kapak edhe humor. Frizerve humorist, a? Po dash kam një shkullë shoqat I ditë atë. Mirë, atër I ftojmë frizer Nura edhe friza ose besi friz. Po I kumë rej, do me thonë dëti kumë rej, këto kumë rej, dja, par dja s'kumë kujtuhet qëta shkallë zënë kë, se furet brica, o. Adin, shkon aty, kur ta lonë kryt, Ta që durën që të ofër të afrën, dhe të fri hund. Ta është të dush me fri se që është të puna, adin. Edhe I fri po, edhe me dhe me kështë kjo fura, po kuptan. Tani këtë jetër një ditë që u dasht me rej kesh, adin kape ku për zebra, u dasht me rej, një peja, na I peja unë normal, flok me gjellë. Pak e kështë e pru edhe I durën zemë. Po e kështë e pru. Ja shti një dojnë ati, tha, që tha se ty dhëtë, adin ja mora ati pej flakve ma qiti mu me dhe me këte balancujmë. Ani furë e mirë. Tani, kështë furë e mirë. Ta këmë rej kesh për zebra, dhe me thonë, nuk ma banë, ma banë.